angažim maksimal për një lojë disiplinore qëla edhe pse me një lojtarë më pak rezultoj me fitore, edhe një erurimi. Falënderit për përkrajnë të gjithë, kjo fitore u dedikon publiku tonë, i cili e mënyrë të denjë të erdi dhe na përkrajnë gjatë gjithë 90 minutave. Dëshmuam edhe njerë se Shkëndia jo rrësisht është kampion aktual në Maqedoni. Mendojmë se prej sot e dhe tjetë dhe të vazhdojmë me punë dhe me angazhim maksimal për fitore të ndryshme. Dëshmuam sot se jemi shumë më kvalitet se të teksi, gjë që e dëshmuam gjatë 90 minutave ku mësë, ku lujtëm e 10 lojtarë gati 85 minuta, kështu që këtë urinë o dedikojtë gjithë publikët të tovarë. Pra, dëshmuam edhe njerë se Shkëndia nuk e meriton këtë lojtë që e kështë pasur dhe prej sot e dhe tjetë. Shkëndia dhe të tenë dhe do të prezentoj të kohë në gjithë në këtë arena. Ishte në ndeshje mjaftë të rëndësishme, të cilët u të reguam se sot mo nuk ishin qka të lipin në fitop, fituam ndeshjen dhe jemi shumë kënaqër. Gjithashtu, ja, unë personalisht ndihem më i kënaqër se sot feston gjithë vetova, gjithë Shqiptaria dhe ka shmë, këtë pojmë ta asigurim vendin e dytë.